nada te tyr, nada te katër, veç pak. Okej, dje majna 20.000! 21.000! Po bëne 21.000, 20.000 e një. Shtjat me thonë. Jo, i bënëm 20.000, po bëne 20.000. 20.010, po mirët goja, ka kopë emocione. Ka qefi. U vish po kësen. Mirë se ardhët shok, unë jëm Graniti, sot jena këthy me epizodën e 2 Forza Horizon 3. E gëm qitë para 2-3 dite epizodën e por, ju kish për qyrë shumë, i gëm lypë 1.000 lojka, i ka bo me erë 1.300, kështo që prapë edhe këtë video për lypë i 1.000, që se keni qef me vazhdu me tjera epizoda, i gëm i disë të sa të me bo ma mirë, kështu që tash loja ka me funksionu shumë a mirë që sa në videot por, kena me bo një video ka gja interesant, edhe këto ku minqizu ma herë të shkoku që smoj me inqizu që ato për që ato dhe me fol, ka dollë shumë mirë kështu që këshërën i deri në fund. Për juve që a i një orë tri se u rritë kanoli shumë që të 2 ditë e fundit, gjen ashtu goti 600 veç për 2 ditë, 600 subscribers, për juve që a i një tri në këtë kanali ka ma shumë se 300 video, për ty me ma shumë se një 150 jën gëto 5, kështu që mëni me i këshyrë plat video në këtë kanal, ka edhe cëlla loj t'ju pëlqen, mëni me për cilë ma shumë. E kam plan me bo, po besaj që veshe ku mbon një playlist të rejt, do më thonë që kam e kon me videot matë mira. Qof se ku mbo e keni në koment edhe në description, kështu që mëni me i këshyrë që ato videot matë mira për më prezentu ma mirë me këtë kanal. Tash, po vazhdojna me loj shok, peshen jena në Lamborghini që kena post edhe në videot por, po Lamborghini shumë i fort, po në këtë video kena me shku me mor një BMW 3, me kitë kartë së mënë me vazhdu ma shumë, kjo kom vish për fillim një BMW ose një kartë tjetër, o, pa për pak i hina të kujshia këtina tu e kom pas një gorë, ta është kena më rritë dhejte su kon gorë, po duf me shku dhejte veni ku e njësëm gorën, kena më shty me qitë kjerën e shpejt ta është dëna, vish mi afru kjerën gatë me preken tërë që ati kjerët edhe kjo e pranën challenge-in, do më thonë e pranën sfidën më shty dhejri të një vend tjetër. Ta është kërë me po që pargore interesant. Lejë një shok komente që ose këni qef me napo mua dhe Alfa Jetin të lu online. Një video ja u bojna gjithë qysh. Se kjo është demo, bën me lu edhe online, po është pak pështjallë, se për me lu online dush me lu 2 ur, sa e të hen 2 ur me i lujt kitë qëto misione që a i kini po, po dhe do tjera. Do më thonë me i lu kretë qitu, ta i mën është me lu online, është pak pështjallë, po e bojna një video për juve me gjithë qef. Edhe për juve që a keni po live streamin edhe që a keni po në fillim qësoj video, po besaj e kom postuat pjesën ku i kena mri 20.000 subscribers, shumë fan derit shok, mu ka bo shifri shumë që e kena ndonë edhe në live stream për juve që a keni po, e live stream edhe është i uploadu më një me këshyrë, shto që fan derit shumë krejtve, edhe juve që a keni orë 3, edhe juve që a keni prej ditës të porë, që më përkrani ka të shumë. Opa, po, që shumë më hiqë të, po prapë se prapë jo më vend por, mu ka afru këgja kë. Fitova shok, tash është pjesa ku do të me shku me zgjell një kartë 3, nuk është i ka që i mirë si kur kë. Po, edhe a i mirë. Shto të tash shok nga të regan që e kena morë, dhe më thonë një, kë botë shok i joni, qëto që e më mëjtëm, mënë me punësu për neve, pa ka shumë që ashtë të i vjenë. Na e punësum, tash kena me shku të plozha. Qëto video të shok që i në qizajnë fillem vish video në taj zonin në pak pështjelt me i bo se s'moj me reagu që ato për që ato që shra e gëgjell. Po prap se prap komu mënu me i bo. Ka dhe për juve që po keni qef shumë këto me postu ma shpesh. Kina bo qatë shumë video që s'kan mejtë shumë ideja, veç kësa video që pe i bëj ekstra, sigur ajo që kina bo vrosja e sërbit, e kriminelit sërb ose kështo, po ato nuk mëna me bo gjdo dit, ato mëna mi bo 2-3 njohë, që ashtu pe i bëj goti gjdo johë. Po edhe morin shumë po ato. Që në shokë që të kumë lujt pak me kërë, i kumë provu veç pak rotat që shpo shlajfitin, me i gjiru rotat për juve që ajeni të shqipnis. Të ju më hi pak të deti, mu ka bo kjerë me kryp, ka më ma kopë korozioni. Se di adhe një krypa e prish kjerën e kopë korozioni kur hen kjerën kryp. Këtë që mëse është të ndeti kërën. Shëm loja bugur, ta shiku mi disa se Tinksat ka punu shëm a mirë. Se në video të pore këni po ka pos ka gjë probleme. Ta shë frame rate i pe vrejnë ati e nalt numrin 30, do më thonë qështu është edhe në Xbox. Pa ka shumë qështu është loja para po me lu, normal që me 60 o ma mirë, po qështu është ka gjë mirë. Prap se prap. Okej, okay, kina mri shok të 4 kere, kini me imposë të cilin për i tymve. Ta shë sheni veç një sekund.
Ok, që është opë? Kerry Port që kena këto është... Ok, Kerry Port është një BMW M4 Coupe, e kaltër i dyti Nissan Silvia. Nissanat të mpilqen shumë, po që kjo jo që shumë, Ford Shelby, kerë Amerikan, edhe HSV, ashtë i s'kisha një kur për to. Edhe kjo një kerë i mirë, unë kom vendos me shku me BMW M4, po besoj që plet për juve mëni me post një shto kerë, ose dikush familjet juve, në qëfë se keni bëjë një hashtag BMW M4, ose për juve që ju pilqen shumë kjo kerë edhe ju bëjë një njëjt hashtag. Ok, unë për veti kështu personal nuk kam kërë heq, po që i kjerë që i kena të familje, së është allaj BMW. Karo që të verë shumë e vëzit në Kosovë, ka që i knoj që një me që ato. Nashta e u ka zajnë aherë në i vlog. Këto u konë me shkru emrin, ose që atë dush me shkru. Kumë pos me shkru Ship Gaming, po nuk e në zanë, do më thonë Ship Gaming, kështu që e kumë shkru Granit, emrin tem. Ok, ta shëshinin shpejt e shpejt. Tabelat. Edhe në Kosovë ta shkote fundit shumë prej pejbojnë tabelat e kostumizume, do më thonë pej modifikojnë, pejbojnë me emër të vetin, ose të kompanive të tynve. Unë e kom poveq Granit që është të përdori emër një loja, edhe ja kom drua të shajë në të. Kapish. Okej, ta shikja BMW-a që këna more, potin shaj dritat, shumë i fort. Nuk e di sakt që farë viti, nuk e di atë regoj ma heret. Një video pa ta thonë kur kum lukë këto 5 e kum po challenge-in me X5. Në atë video kum thonë që X5 që është i ri 2005 me, që aju konë X5 i 2005. Halo më vinë komente në atë video që te ke thonë që është të kur nuk është i ri. Të shokë përna shpjegon pak hortën, që kja vish një pjesë e lojës, loja shumë e modë, pënde ma vish i kja pjesë e qelën. Ta shi kena dhe opcion e milëshu misionat qëto pikpytjet, na kena me shku të pikpytja apor. E që kesh të ju tregu për atë X5-shin, atë ku mga bu nuk e di pse hesh. Këto e kena për me zgjellë shok 2 radio, unë i kom zgjellë së të 2 porat, se që kjo 3 ta është një kongë DMX-it. Edhe ajt po copyright gjithë shyshtë që më ka duhë sa më shpejt me zetë së të dyja dhe me hi menor zonin e radios. Ok, ta shpejt veç deri sa t'hi menor zonin. Pashtani me këshyrë se kena mi poslo 2 gora shumë të forta. Ja kom nërë radios krejt që mos me na kop copyrighti. Për juve që se din që është copyrighti, gjdo kong që shumit e kongve kanë drejtat autorit dhe më thonë nuk mënë të gjithë kush me i përdor pa leje ose pa pagu, kështu që mënën me ta ik vidin për YouTube-ës ose që ato pore që a i bën vidin që fse veç bën, mënën me ti morë, po përmënë i reklamat që ati qëtë në video me i morë ata në vend të e, kështu që zgudojna me përdor kong, as kong shqips mënën me i përdor, përsham në i kong në i reperi shqiptorës të diqka zgudojna me përdor. Qëto është gore e re, kini me po, është gore notën. Byron Bay, Ocean View Trail po thirët. Okej, tash të e filloj nga shpejt. Që tash bot nota dhe e filloj nga gorën. Jam pleda kjerët forta që i porin do këtë kep Mercedes. Do BMW-ja tjera. Edhe që e prekum start race event. Ok, tash me herë fillojna. Këto non tjathë dhe keni mundësi me po sonor jena të shku, po ku më harru me ndrunë se tenkë, thotë se ma kini shkru në koment, dikush prej juve me bo në kilometra për orë, këto janë milje për orë. Do me thonë për momentin jena dikon ma shumë se 140-150 në orë të vëzit. Nuk është sikur këto që është po thotë, se kjo ka të regan me tjetër njësi mote. Kjo është sikur në Amerikë. Pas në arru me ndryshu, po në është asëri shumë punë. Qëta është jena në vend 2, veç që ti tipi du të mja kalu edhe dollu me në port. Okej. Qëta është jena të port, nuk e lëshoj në vend në port për kur gjë. Ka zani shokë që ose keni qef për shambull në epizodat tjera, mas ti duhet gjithë qysh është të me nëqizu zonin ma vonë. Qa që keni qef mëno me bon hesh mës me fol, mës me lodh hesh, vish fill end videos me fol edhe në fond, qysha pa ta bon një video ma mëti me kerë o kono dhe e. Dhe më thonë gjatë videos vish juve mjë lon me shiju zonin e loje, zonin e kerët, unë hesh mës mjë pengu qa që keni qef, vish kruje një komente, edhe e bojna.
62% e gorës veç u kry, është gorë e shkurt. Masoj na vjen një gorë tjetër shumë e mirë, ku po me ra dhe shikin e me po që do këtë në shi loja. Goti një gjitha këthejës që është e mo dhe ju më rogë, po prapë se prapë në vend por pa problem një ndoll. 95% nuk ry, që është kjo finishi, e kapëm finishin, në vend por që si gjithë, asë një gorë nuk e kena hub dhe i tash, asë në video të por, asë këto. Krejt gorat për i fitojna, që a i por jamon smëgji orange më dhe kam nicknaming këto. Në Windows Store, kësë ta zgjedh një nickname vetë, mundet me të qëllu gjithë qysh. Mund ka qëllu qyke. Të përna ja bonusat, gjitha loj me kjerë i koqë të bonusat, të nuk merë na shumë e këto. Ma ka jep një bonus që e kum kry i pori. Okej, ta shop, shkojna me dytën. Duhet me shku të veni, ose jo, ta është një pjesë interesant. Kini me po që është interesant, dhëtë me këty një farë veni. Por nga ka dhëm pa kërë në fail në dësa në tjera. Oke, prishini tabelat, ditat. Edhe pse unë e kom rok një qënar. Oka nga prezentën shok pa kljojen. Këto e kena një farë sekretareshe me i thonë. Êshtë Ana, edhe kjo në i kryn do pun për neve. Për shamë i thojna zgjallë nga një gorë tjetër që me shku nga me fillu, kjo ta zgjallë gorën, vishë dush me prejka të për me ta zgjallë kjo gorën. Êshtë jo sekretarisht, po ma shumë a thonë asistentet, ndiman, që ashtu e ka zgjallë vetë loja. Opa, ja prisha gorën dhe në krejtë. Me gjësa dikë. Shnash, s'ka punu mati, su merë mati me gardë dhe të i distash. Që ashtu e shok kjo pjesa interesant ku kina me këty. Qërëni, që të veni ku kina me këty. Këtu mënë me orë dhe tjera herë, me orë me këty kusham kur dyna me alfajetin, me orë qëto kush po këcenë ma shënë, që ta shëshënë që shështë. Apo nuk o gjashënë, qërëni. Jepi, kina këty. Sopi bjen, 384 fit. Në metra nuk e di sa kështë kësoj bjen. Nuk po mëj njerë me hi me këshyrë. A më i bjen shënë, ose më një me shku në Google qat numër in meters me shkru edhe ta qat. Po përbesaj se është gjithë aty e interesu shëmë. Opa, ju ngull për lisi. Këtu kere e kam bo shumë mirë për shumë. Dë loja nuk dalën shumë kër i gronë kere në asfalt. Në asfalt, në asfalt ose në bori, këtu shumë dalën kër i gronë bori, kër i gronë dhej, kër i gronë asfalt. Ok, e këmë kalu këtë gorën tjetër, ka bëmesht. Ok, që kjo gora e fundi shokë për satë, edhe keni me po shion. Për juve që ajo pëlqen lojat me kere, po besa ju ka pëlqy, ato ju pëlqy që kjo video shumë. Për juve që asë ju pëlqen këto loja, që ju thashe dhe në fillem, këtë kanal ko ma shumë se 300 video, mëni me këshyrë gjithë shkanë, që fëse i keni po krejt, në insër qes tjetër shka kështu që vesh për e të një video në rodhës. Edhe ta shok me live stream a kina fillu. Ma ka bo mësia me bo live stream a kina kalu super, i ka bo video 15.000 views live streami. Dhe më në gjatë live streamit veç 2 orë që kina bo, pa e para lajmru, pa e heq kërgjë. E kanë shiku ma shumë se jo 15.000 vet, apo 15.000 herë e kini kliku videon. Se mërët me ndodhë që jini hi, jini dollë, një gjithë 2 viewsa. Po fanderi ketve që a kini hi, jina knosh qatë live stream. Për juve që asin him, që është ashtë mëni me këshur live streamin e kam të postum. Oke, shok, që tash është lopi i por, i kena 3 krejt, është një ven i vogël, këto vishë du të mësil 3 herë. Po kene me po në lap 2 t'ja një shio. E shë një shfar drift atë mirë, po hi vishë për po është të puna, po hi gjatë kesh. Dhe shkë këthej sa një 3 herë që ju mi, 3 herë ju mi kesh. Edhe tabelat në pas kanë zhduk, nuk e di kur në vjekën. Nështë ta që i nga rokë ose se di pse. Normalë dukë me honë. Qa shok janë nisi shio që Samir i kam bo efektet. Samir logët. Gjomi për para. Te i për mire kumlon këgja shumë që shto që me shiju jënë maksimum.
shumë si për email dhe mos harroni, i kam grafikat në low, domethënë minimum i kam. Kur të marr kompjuterin e ri, kena më mujt me lu në ultra edhe në 4K, që atër keni më knoqë shumë. Qëpse e këshoni pasqyrën e shini sa keq, do këtë pasqyra që shtë. Në low o fjolla. Ta shpo besaj e ndroj kamerën e shini edhe që shtë do këtë prej jashtë. Ta shina dollë pozit, por nuk pëllëshojnë a venë në por kësmet. Që pëshini edhe kështu logët krejt ekroni. Këgja mire gëmbovish me shqit kamerë si kur që tash o pak këgja t'hu pomja që shme thonë. Kjo lopi 2 pej 3-ve, vesh edhe njëherë ma stojnë a këna musil edhe e kryjnë a krejt. Që të finishi për jo qëto here, ma që tash kur mërinë edhe njëherë që të. E kryjnë a krejt shok. Kush ka nej derit e shkëgora fund edhe ka po shion, mund të cish bëjnë një hashtag derin fund. Unë qda koment e ledoj shumë, sa s'ko më mik në një pare ledu. Këto që në krejti i këshyri juve, sidomas ju që i këshyri një vetë një dajrë derin fund, ju më përqeni ma shumë ti. Juve ju ka ma shumë ti për qefi se di që i këshyri një këtë vetën. Ka edhe një dreft që të t'lalë. Ja ka njësë më nolë shio që tash. Ajde, sëllë, sëllë, sëllë. Opa, unal shio. Ta shveq që edhe krejt pak në kamet, edhe për kryna. E të, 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 të. Mbritëm të fundi. Edhe krejt pak. Qa e shok mbritëm finisht port. Nuk e kena shu pozitën e port. Faleminderit që keni shqyr videon. Bajeni like, leni ato komente që ku më thonë që ose vesh e keni për shambull në BMW ose në që ose keni më rritë e një fund. Që jemi të nashme, tëng tëng.